Diskutimi në studion ton ka filluar në raportet që kemi sot me fëmijëtar, me prindrit, a jemi ne prindër të mirë, gjithmonë e bëjmë pyetjen vetes, që kur fillojmë të mendojmë për fëmijën, që marrim këshilla nga më të ndryshmet, jo dytarisë është kështu, jo vepro kështu, sillu kështu, merr mendime nga prindrit, nga vjera, nga gjyshet, ne gjithmonë kemi dilema. Mirëserdhe Lira Gjika, kënaqësi që të kam këtu. Faleminderit. Gjithmonë të ndjekim në këshilla dhe në statuset, gjithmonë të ardhura kështu në mënyrë natyrale dhe nga eksperjenca ditore, nga takimet e përditshme me njerëz, kur ti shef një reagim, një veprim të caktuar, nuk ka mundësi të mos reagosh në lidhje me sjellje të caktuara njerëzore. Për fat kam dhe moshën të tillë që më jep të kem. Shikon më kritike. Jo, të kem kurajo të them ca gjëra. E, kjo mosha e pjekur, tash jam grua vjetër, dhe e shijoj, sepse kam kura jam them ca gjëra. Dhe sot do themi ca gjëra. Dhe mos më vike që kur të tjerët më kundërshtojnë, apo nuk ju vjen mirë, apo ikin kur të bëjnë vepër. Jo, kjo është ajo shija e kësaj moshe. Para se të fillojmë me këto gabimet, e di që kam dëgjuar këto kohë shpesh nga brezi im, pak më i rritur edhe pak më në mosh më të vogël. A do sillen fëmijët tanë me ne prindrit, siç po sillemi ne me prindrit tanë? Në një të ardhme të caktuar, si e shefti këtë? Kjo është një pikë pyetje që vjen nga brezi në brez. Ka mundësi ta harroni? Si të denë të sillen? Do sillen si që sillen e ju. Ja, pikërisht këtu fillon tema. Si po sillemi ne? Si po sillemi ne? Brezi, nëse ju e jetoni jetën tuaj, të qenit femër apo mashkull, të qenit burr, grua, të dashuruar, të padashuruar, po nëpërmjet përgjegjësisë, ashtu kjo tregon, këtu bëhet ndarja. Sot gratë shumica nuk janë më të nënshtruara, viktima, ka plot viktima. Janë më të pavarura, punojnë vetë. Po gratë që punojnë, janë gruaja ka fituar lirinë ekonomike, është e shkolluar. Ka një status tjetër, ndryshe nga një grua e nështruar. Ka një status tjetër, më përpara që gratë rinin, me gjithë atë kishin dhe ato. Pra nda i martoni u jepnin paj, lek, dhe më thënë që ajo të mos ishte e varur ekonomikisht. Por është tjetër kur ti e ke tonden. Nuk ta ka dhënë asë njëri e ke fituar. Ska më paj sot. Dhe kjo... S'kemi parë të meret paja me vete sot. Jo, nuk ka. Pikërisht nga statusi dhe marrin rrogën me vete, ka marrë me rrogë. Shkollimi është paja. Shkollimi natyrisht është një... Paja, po ma me rëndësishme. Një element që shton aftësin për që njeri lirë. Ne shpesharojmë në prindërimin tonë që të rrisim... Ne mendojmë të rrisim fëmijën që duam dhe jo fëmijën që kemi. Pa tjetër. Ndoshta ky është gabimi i parë që mendojmë. Pa tjetër, është e vjetër dhe kjo se të gjithë mendojnë që lindin një shpëtimtar. Një eron, njëri që është ideale dhe... Që në rinin time të hershme ishte dhe i thoshte të gjithë mendojnë që lindin një shpëtimtarin. Në fakt, natyrisht mund tjetë shpëtimtar ose jo, rëndësi ka që sa prindër bëhemi ne, sa nën bëhet gruaja, sa baba bëhet mashkulli, si themi, burri, sepse fëmija ka nevoj për të dy. Ka nevoj për nën dhe baba. Në mirëritje, bëjnë një dhe një, nuk bëjnë dy. Bëjnë një, një, një. Bëjnë, janë tre njësha. Duhet një burr dhe një grua që të vi një fëmijë. Pra, një. Dhe pikërisht duke qënë kjo marrëdhënie, ndihmon që ky njeri, ky fëmi i vogël, pra njeriu i vogël, të rritet me besimin te vetja. Këta njerëz, në qoftë se vërtet do bëhesh prind, gjën e parë që do marrësh në konsideratë është koncepti kohë. E koha cilësore, bëhet fjalë. Kohë. Cilësore ka dalë tash i kështu për ta zbukuruar, sepse gjithandej neglizhohet koha. Jo vetëm ne, po ne i neglizhëm nëse ka kohë. Fëmija nuk ka kohë. Ne kemi kohë. Fëmija është duke u ndërtuar. Nuk mund ta bësh një sot edhe një mot. Gjëra duhet ndodhin në kohën e dur dhe ky është ajo aja dhe zhëja e të keqeve ke ne. Që ne nuk e mendojmë fëmijën si kur ka kohë. Ne nuk mendojmë që gjërat ndodhin në kohën e dur. Në qofë se nuk ndodhë ajo gjë tani, gjithmonë do ndodhi e cunguar.
Vetëm në rastet pasaj janë këto fëmijët e kundun ka lindur me ca inteligjencë, me ca gjëra, edhe që kalon për tek kosto. Ai i bëhet. Jo, merr nga mjedisi, ka një aftësi, të marrë nga mjedisi atë që i bën mirë. Qartë. Ka flot. Por në përgjithësi fëmia nuk ka kohë. Ne këto nuk e konsiderojmë, prandaj e gënjejmë, prandaj e ushqejmë me zor. Ne e kthejmë fëmijën në një barr. Që ne ja marim përsi për të gjitha. Ne naturisht do marim, ne do marim mbrojtjen e fëmijës, ne do marim përsi për zhvillimin, kushtet që fëmija të zhvillohet sa më vetja, sa më i aftë. Të... E ke vërejt që çiftet e sotme ose prindrit e rinë në ditët e sotme mundohen që fëmijën mos e përballin me vështirësi, por shpejt e ngrenë apo rëzohet edhe në kuptimin metaforik të tyre. Gjithmonë duket se sikur ndodhin, shiko, është e vjetër, gjithmonë bënin tragjedi sikur pse u rëzua fëmia. Fëmia po nuk u rëzua, po nuk u vra, nuk do mësoj ta mbroj veten. Jo vetëm në rëzimet edhe lëndimet fizike, por edhe në zhgënjime të vogla në një fëmijë pak. Fëmia ka nevojë për po dhe për jo. Joja është, ne duhet i mësojmë fëmijës kufit, pafundësia është brenda kufive, nuk ka jashtë kufive. Një fëmijë pa kufi, pa jo dhe pa jo, sidomos pa jo, sepse ne themi po hiqe, po ne ja japim, ja plotësojmë një gjë, pikërisht se nuk durojmë dot. Pikërisht se bezdisemi, pikërisht sepse përtojmë. Edukimi s'ka të bëj me përtesën, po përtove. Sepse përtesa është një gjë nuk është pozitive. Edhe te vetja, kur përton, është e veten që me zi e mbledh veten që pritë se po mikën vetja nga duart. Po një fëmije, që arindodh, ti i blokon të rriturën. Dhe i blokon procesin, proceset psikike, mendore, që ai të mendoj dhe të ditë të zgjidhi një situatë, të ditë përballoj një situatë, ti memorizoj mirë situatat, qoftë të gëzimit, qoftë dhe të trishtimit. Që kur të rritet, ti ketë mekanizmat që ti përballoj dhe të vendosja i për veten e ti. Jo të ngellet gjithmonë prej e mamit, apo e babit, që ta ndihmoj mamit, ja mbaj mamit, ja plotsoj mami, apo babi, apo... Edhe këto prindrit e sotëm bëjnë më shumë gabime se prindrit e një dekade më parë ose çfarë gabime është bëjmë ne? Sigon, një dekadë nuk mund të thuar sepse unë ndaj përpara, ndryshe ishte një varfëri e madhe. Mungesa ushqimore ishte prezente. Domethënë cilësia e ushqimit, domethënë të tëra merreshin me radha, nuk ishte. Çfarë po thuaj që fëmijët ishin më të lumtur? Ishin hapësira më shumë. Hapësirat ishin të ngushta. A, luanim në rrugë. Prandaj kemi rrugën, vendin ku i zgjidhim gjithë problemet, ku i diskutojmë gjithë problemet. Hapësirat në familje, në shtëpi ishin shumë të vogla. Unë kam jetuar vetë në një apartament, tre dhoma një ngushëllë. Jetonin dy kurora, ose po, tre. Ishim shoqëri kolektive dhe jetonim të gjithë po, bashkë. Po, ishim të gjithë bashkë në një hapësirë të ngushtë. Se shtëpia më e madhe, s'kishte shtëpi më e madhe se 80-90 metra katror me gjithë. Me gjithë këto kushte dhe vështirësitë më dha. Po prandaj jemi sot këtu. Të trishtuar edhe të depresionuar siç janë. Pikërisht, sepse ne duke ardhur nga varfëri, e kupton duam të plotësojmë ato çfarë na kanë munguar ne, ja u kemi plotësuar fëmijëve. Kjo është shpeshta faktikisht. Kjo është pasaj të krijosh këtë, prandaj ka prindër që thonë se unë kur kam qenë i vogël nuk i kam plotësuar, kështu që fëmijën time e lë të marrë të plotësohet çdo dëshirë. Jo, po, kjo është një gabim. Ne shikoj, asnjë brez nuk është i njëjtë dhe nuk ka të njëjtat kushte me brezin absolutisht pasardhës. Kështu që koncepti kohë është këtu. Ishte një kohë tjetër, jemi në një kohë tjetër. Do ta përshtasim në kushtet e kohës që kemi. Ne nuk mund të arrisim fëmijën pse jemi rritur ne keq, ti plotësojmë çdo gjë. Atëherë çfarë i bëjmë? Ne që s'kishim ne tanim shumë pasta, dhe anë tash i kalamajt, tundin që i këmë dhe hanë nga ato ëmbërsira, brënda, dhe që janë të dëmshme. Unë, në kohën tonë, nësë anim ëmbërsira, se... Maksimumi, qëfar gatueshe në shtëpi, ose po, e qka e vogër? Po, me munges, ishin gjëra të racionuar, ndërsa, shikon, ndërsa kishim, ushqimi ishte i racionuar nga shteti, pra mungesa ishte maksimale. Ndërsa sot, ushqimi është kështu dhe kjo është një mbytje, me ushqim dhe me sende. Edhe me logra, pra, ne atëherë bënim kukullat vetë. Mirë është ja bëjnë dhe sot mamat kukullat. Në ishte shumë punë e bukur, se tregon një gjë që e ka bërë mamaja. E kush nuk do një gjë që... Dhe kush nuk e do një gjë të bërë nga mamaja?
Edhe sot të bëj mamaja ndonjë gjë, ke qef. Aty jemi ndjerë për herë të parë gjallë, më trup të saj. Ato kemi, ajo na ka mësuar të flasim, ajo na ka mësuar që jemi gjallë, ajo na ka thënë që jemi fëmijët e saj, apo... Na ka prezentuar me botën. Babaj, si na ka prezentuar që babaj, ne, dhe babaj ish alla e pranon që, se ka shumë prindër që nuk janë pranuar nga babalarët. Po, ne kemi qënë ke ato me fatë që jemi pranuar. Të rastet të rralla, pa, ka probleme në qift, po, pa tjetër. Tjetër gabim që shef në raport në komunikimin e prindërve, që të bëm për shtypit dhe që duhet ndryshuar rrënjësisht. Pa, ajo që janë tre që unë i kam të merë, tash, koncepti kohë e hoqë, gënjeshtra, ne gënjejmë fëmijët pa funësisht. Edhe kur janë të bardra? Gënjeshtrat? Nuk ka gënjeshtër të bardhë. Nuk ekziston gënjeshtër e bardhë. Gënjeshtra, dhe të them unë një gënjeshtër bardhë, me që je mërzitur ti, për shembull, në një rast, dhe unë mos të them të vërtetën. Nuk do fyesh kur ta marrësh vesh, që të kam gënjur. Gënjeshtra është e dënuar me ligj. Nuk ka gënjeshtër të bardhë. Jo, ideja është që nuk e dëmton. Nuk ka gënjeshtër të bardhë. Fëmia është i vogël, thotë nuk më respekton, nuk më njeh, nuk më pranon, nuk më konsideron. Si do ja ndërtojmë atë të shkret personalitet, duke gënjur? Më pas ai do të gënjejë edhe kur të rritet. Po prandaj gënjejmë, nëse kemi për gjë, jemi kreativ, po, se gënjeshtra tregon dhe inteligjencë. Dhe fëmijët të gënjejnë, të shuajnë dhe ti se merr vesh, se thonë e kuptoj unë. Prindrit duhet dinë një gjë, nuk i njohin dot fëmijët e tyre. Sepse janë në stade të ndryshme. Fëmia po ndërton të brendshmen, prindi e ka mbyllur këtë cikël. E ka ndërtuar të brëndshme, ashtu si është ndërtuar. Kështu që nuk është e letë, fëmija është në rritje, në kulm, dhe një nga mekanizmat që rritemi është fantazia. Dhe fëmijët e kanë njësoj si të shkencëtarëve. Pastaj kur rritemi, si është mjedisit, ca kanë fatin, rritën mjedisit, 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 Po, në përgjithësi të tërë fëmijët kanë dhe prandaj të mundin fëmijët. Fëmija bën ato pyetjet që ti bezdisesh se nuk je i aftë që ti përgjigjesh. Qartë. Edhe i fut gënjeshtrën. Në vërtetë. Gënjeshtra është përtesë, është pa aftësi, është mungesë respekti, është mungesë dashurie. Po, ka prindër që ndoshta e quajnë gënjeshtër të bardhë pikërisht disa pyetje të cikleshme që i bëjnë fëmijët. Jo, nuk ka gënjeshtër të bardhë, të lutem, nuk ka gënjeshtër të bardhë. Kur nuk je gati ti përgjigjesh, tani nuk di ta them. Do të athem bas 2 ditë dhe bas 2 orëve, bas 3 ditëve, jepi ko, e mba e fjallën, jepi përgjigje. Shko pyet, ledzo, dëgjo, sot informacioni është i aksesushëm, kudo. Kështu që nuk ka pse të gënjehet. Një nga studimet që kanë ardhur këtu që kanë vëzhguar dhe thanë, fëmijët shqiptarë, jo vetëm gënjejnë, tha, po gënjejnë pa arsye. Edhe po më pyeste një mikesha ime, pa arsye, arsye është i gënjejmë, thash ku ka pa arsye, arsye është i gënjejmë prindri, si babaj, si nona. Të gënjejmë babaj dhe nona, është të merri vetë. Qartë, jo, unë kisha këto gishat e vogla, nuk ka gënjeshtra të bardha. Ose gënjeshtra të argumentimi që babi është në punë, ndërkohë që babi nuk është në punë, po thjesht babi nuk është gënjeshtër kjo. Të thot burri ty, që jam në punë, më falë, jo, jo, kështu duhet ta shofësh. Të thot jam në punë dhe nuk është në punë, çfarë do të mendosh ti, ku ka shku? E pse fëmia nuk ka ashtu? Se s'më do, thot, gjoja e parë, edhe ti, kështu me ndonë, nuk më do. Burri ka zonoj tjetër. Fëmia kështu s'më duan, më kanë tepër, do më dhënë janë të bezdisur nga unë. Nuk ka veprim, kështu, me këtë me ndjeletësin e të rriturit. Kjo është mëndjeletësia e ne të rriturve. Se s'kuptokë, ku merë vesh kësë është i vogël. Kjo është prej e shumë kështu ma kanë thënë dhe profesionistë. Fëmija kuptonë sa po vjenë. Është i pregatitur, e ka mekanizme, dhe kjo është thënë që në 1960-ën e largët. Që fëmija është i gatshëm të komunikoj me nonën. Ai me vërtet nuk e di fjalën. E shprehet do. Dhe atë po mëson, po ai është i gatshëm të komunikoj me nonën. Dhe këto bisedat që bëhen mes të rriturish edhe në familje, por edhe në kur kemi dalë diku, biseda që janë ndoshta jo për fëmijën ton, pra që bëhen në sy të ti, të temave të ndryshme, ku duke menduar gjithmonë që hasë nuk kupton, hasë nuk merr vesh, dhe shahet dikush në familje, edhe përdoren terma të... Kjo është ajo që quhet edukim kolektiv, dhe të qenit kulturar. Pra, ne, në mënyrën si flasim, ne jemi të papërgjegjshëm dhe nuk dim të zgjedhin fjalët, ose ata që i zgjedhin, i tregojnë fëmijës etikën, se si ne i përdorim fjalët. Dhe ne, po ta vëshre, i përdorim fjalët pa i menduar.
shajm shumë, mallkojm shumë. Vazhdoi unë të dëgjoj mallkime si këtu a 1900. Dhe kur vjen një mosh i përdor fëmia ju, fillojmë edhe i bërtasim dhe këshillojmë që ku e gjetë pse përdore këtë fjalë, ndërkohë që e kemi nxjerrë në familje këtë fjalë. Diku e ka dëgjuar. Jo, aty shikojmë, ne gjërat në familje i mësojmë. Edhe kur shkojmë për shkak në periudhën e kopshtit, se aty kopshti prandaj është shumë i rëndësishëm, sepse fëmia në kopësh shkon vetëm, në një vend, është vetëm, hyn në një komunitet që nuk ka lidhje, as gjaku që themi ne, do më thë nuk ka lidhje që është nëna dhe babaja, apo gjyshja, gjyshja alla, teze daja. Tu a njerës të huaj. Komplet, në një ambient të panjohur, dhe është i vetëm. Dhe sa më është vend i organizuar, pikërisht për të mësuar, atë që quhet qytetare. Qartë. Që të kalojmë tek pikat e tjera, se duaj që ti e zauronim pikat që kemi zirë për të diskutuar, në rastet edhe një shumë tjetër, edhe një gabim të tjetër, po, që janë plotë, po folëm më kryesoret. Që i vëm në gjumë pa kriterë. Dhe duaj të them një gjë, gjumi i mbas ditës nuk vlenë. Nuk duhet flej fëmia, 3 vjeçë lartë mbas dite. Fëmia duhet flej në ora 7:30-8, shkojnë krevat, deri në 13 vjeç njëherë. Sepse ka atë nevojën e domosdoshme për atë gjumin, 12 orëshin, 11 orëshin rresht. Dhe ajo duhet fillojnë në 8:30, që të fletë të qojnë 6:30-7. Po nuk u bë ki gjumi, rrjedh, kështu, njësh, se flenë kur, se përtonë, sepse ne nuk ndërtojmë atë rutinën që të lajë dhëmbë, të ullet atjet, bëhet ajo bëjseda, për para se dashu të lexohet shik libri. Ne prandaj i mbajmë libra. Një gjë që nuk korrigjohet te ne është ne gjithmonë grisim libra. Fëmia kur nuk janë tregon njëri librin, atëherë do ai grisi. Qartë. Do ta hedhi në tokë. Kur nuk janë son nona dhe babai, është shumë e vështirë që ta mësoj vet. Sa do të për, duhet, është një gjë që duhet fillojnë në familje dhe të vazhdojnë në kopësht. Qartë. Jo, se nga që përmënde 7:30 se ka fëmi në moshat që ju thatë që janë për kurse, i kërë në darë, i kërë jashtë në atorë. Do më thënë është si e vështirë e pa konceptushme që prindit të thotë 7:30 fëmi në kam akoma në kurs, kërë të vendosë në gjumë. 8:30. Ja, po ja lëmë 7:30, më po ja eqim. Po duhet një të plëcojt minutajë, orari që... Shikoj, truri nuk punon kur duam ne. Truri punon kur ka kone vetë. Qartë, dhe ishte pasaj edhe një studim që... Dhe ne prandaj jemi... Fëmi ton janë të lodhur. Fëmi tanë përqëndrojnë. Ne kemi probleme me përqëndrimin. Ka vërtet. Se vetë prindrit janë rrumuj të pa përqëndruar. Edhe a gjumi pas ditës ta shty pas të orarin e darkës. Gjumi pas ditës është duhet equr, duhet equr. 3 vjeç e lartë, ju thate, kuptuam. Ndërkohë.